Qyteti i Durrësit po përballet me një trafik të rënduar gjatë këtyre ditëve të ngushtit. Rritja e numrit të pushuesve dhe fluksi i emigrantëve është një nga faktorët që e shkakton këtë dukuri. Që në orët e parë të mëngjesit, numri i automjeteve në qarkullim është shumë i konsiderueshëm, duke arritur dhe pikun e tij gjatë orëve të mbrëmjes. Kamera Adranet vëzhgoi sot situatën brenda në qytet dhe nga pamjet vihen re qartë numri makinave që presin në trafik për të shkuar në destinacionin e tyre. Ndërkohë që për të gjetur një vend parkimi edhe në përlagjet e qytetit, duhet ta konsiderosh veten me fat, ndërsa në rrugët kryesore të qytetit, ky është një mision i pamundur. Policia rrugore është vënë në dispozicion të qytetarëve për të lehtësuar kalimin e mjeteve dhe për të kontrolluar dhe parandaluar shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor, të cilat shpeshherë bëhen shkaktar të kësaj situate. Qytetarët këshillohen që në distanca të vogla, sipas mundësisë, të mos përdorin automjete. Qyteti i Durrësit është mësuar të jetojë me këtë fenomen gjatë sinës së verës, sidomos gjatë muajit gusht, sepse kjo dukuri ka vite që përsëritet. Situata normalizohet gjatë sinëve të tjera dhe nuk mbetet gjë tjetër veç se të shijojmë pushimet, me të mirat dhe efektet anësore që ato kanë.